ne të shfit fëmijët gjatë verës, nuk ishim familje ku të shkoshim. Edhe në aktivizoshim në përkampet e pionerve. Shkoshim në përkampet e verës si udhëzë, 3 muaj. Ati rrishim, se s'kishim ku të rrishim. Në përkampe, bashkë me mu, një vit ishte goca halës. Unë se dija. Ajo më pyeti, nga jeni nga Elbasane, si e ke emrin, Bida Beshiri. Ajo me njeru pezmatu, si gjust fikti, ajo. Edhe arriti drejtori, tha, qysh ashi, tha, bët mua betet, dhe më thënë, uzut. Ajo hapi sytë dhe tha, mos i flisni, tha, se është gjënaf. Unë, shtanga. Shtanga, tha, thash, po ishin pa kursim lotët e mia. Në atë moment, lotët e mia më hypi një temperaturë e qasit. Qarë që e kjo, thash? Ajo unë ngrit me mrap, iku, dhe mas një dy orve, mund të kënë arë 30 veta, nana ime para, njerës e tjerë mrapa që nuk e di se kush ishim. Ajo zgjaste durë, drejtori më tha, Bida, ti ke nanë, ajo është nana jote. Të lutëm drejtor, thash, unë nuk kam nanë. Sepse unë po maroj pedagogjikën, po maroj arrita dërnët në këtë kun mjetëstime, unë nuk kam thanu herë nanë, nuk e di se që është nana. Të lutë, edhe me hypi temperatura 20 në atë moment. Drejtori doli jashtë, edhe ato u largun, do më thanë, sepse unë u shqetësova shumë, edhe ato u largun. Ka qënë momenti më i tmerrshëm i jetës time. Më i tmerrshëm. Me fjalë nuk e takova. Vetëm mora vesh që kam na. Ato shoqet mu afrun me fjalë të mira, me fjalë të dashura. Mo i thash unë nuk kam nan. Thoni drejtorit tim, Basil Kamamit, vit më marri. Se dund më rëmbejn. U shqetsova jashmase. Nuk e takova nana, pasaj mas 3-4 vjetëve unë u martova. Nana ime dhe njerëzit e mi i shkruanin letra arsimit, ministrisë arsimit, që të më qoshin mundurës ku ishin ato. Unë nuk pranoja. Me mnoni, thoja, në Elbasan, mësuse. Nuk pranoja. Edhe shumë vonë, do më thonë, masi u martova dhe linda fëmi, atëre u afrova me nanën time, sepse u bana nanë vetë. U bana nanë vetë edhe e shikoja sa me vishtërsi për herisja unë bajzën time. Bajzën time të parë Irmën, që e kam një fëmi të mrekullueshëm. Edhe atëre e kuptova se ç'është nana. U afrova, dhe për kuriozitet po ju them, kur ka vdek nana ime, unë kam qa jashtë mase, që dora asaj nuk u vu kur në kokën time. Zani asaj kur nuk më tha të keqe nana, kur. Me gjitha të, unë u bana nanë vetë dhe e vlerësova.